Të nderuar miq, jemi përsëri me polumbarin e vjetër, Cim Driza, I cili po na tregon disa nga episodet dhe momentet kryesore të jetës së tij si polumbar në flotën luftarake dhjetare. Sot I shkëlqim. Tashmë emri jot është I njohur edhe në jo vetëm në opinion e marinarëve, edhe të shokëve dhe të kolegëve tu, por edhe të qytetarëve dorës qak edhe me gjerë. Duhet ju keni kryer zhytje tash në interes, kuptohet, sepse në interes të flotës luftarake detare për detyrat që ka pas, kini kryer zhytje stërvitore, kini kryer zhytje në interes të komunitetit qytetar, do më thënë operacionet vështira humanitare, pa I quajmë ato, të shi cilët janë, kanë qenë disa nga vëmëtarit, ose edhe zhytjet kryesore, që ju zhvillonit, sepse ju më basim gjatë kohë si marinar, tre vjeqar, më mraba pastaj, u veshët, përfundimisht, edhe ju u bet një efektiv definitiv I flotës luftarake, detare. Si vazhdoj jeta, pra, mbasi, do më thënë, gjatë kohë si marinare, edhe më mbraba, cilët ja ishin disa nga detyrat e vimtërit kryesore tuaj në flotë. Gjatë kohë si unë kryua shërbimin në shtarat, në unë tre veqarë, si për në mbarë dhe si detarë, më në forësën detarë, marava shërbimin në vitin 1982, në nërë 82-shit. Dhe duke parë komanda ime, që unë isha I aftë, I aftë, për të vazhduar këtë detyrë, duke parë se edhe komandanti I grupin zhytës ishte dalë I pa aftë si zhytës, unë ato me propozuan për të nejtur si I veshur, si ushtarak, a njën polumbar. Me thonë të drejten, unë fillimisht e refuzova si detyrë, por duke më ardhur përsëri këto më erdhi ky zoti komandant Petaj Anastasi me familjen në Shqipëri, duke takuar prindit e mi. Ma prishi mene, do më thonë, ma mushi mene, që unë të shkoja, vazhdoja, dhe me thonë të drejten, mo me doli për marrë dhe në kjo vajtje në se vazhdojnë një karjerë që unë e kisha shqirë kje, po unë duke të si, nesë, vazhdojnë dhe vajtë, u vetë. Gjeta vetën. Gjeta, në, këte a një, si komandant I grupit zhytës. Për bazën ushtarake të Durrës, për budin e Durrës. Budin e Durrës, në një për në marrë. Dhe disa punë që kemi vazhduar në gjatë se kohë, përveç tre vitjes, thash, pregaditore që I bëshim tre herë nga, përshëm, kishtë rase që ishte moti, keq, nuk ishte dojshim tre vitje, por pjesë të dërmose të pregaditore, ne ishim dhe të gachim për zdo dhe defekti dhe avarie që kishin anijet, do të thonë, si që the dhe të shpajnë që, përveç zhytjeve që nuk kishin, ishin vazhdushme në për njim të komunitetit, ne ishim gati shmëri për çdo avari që ka anijet. Gjatë lundrimeve, gjatë stërvitjeve, gjatë patrullimeve, ju do qëndrorit në stop, për çdo avari që ato mund të kishin. Kishte avari të ndryshme për shumë, ja rasti për morë për shumë mbytjen e silurës, që unë e kam zirë silurën, të mbytur në thëtësi në 20 sa metë, nuk e majme mirë, në gjion e lartës. Në gjion e lartës, gjatë qiteve që këta bënin në depë. Silurën, në. Kam bërë zhytje prëndzire në akustikut gjujtë si që mët në Porta Romane. Kam bërë disa të gjytë aty dhe atë e kemë gjatë. Kemë, ani e kishtë rase që mërë të cimë në like, kishtë në I vrim, ne shkoshim I poshim të po. Ka pas rase të dëshim në mes natë, pati dëshim për polumbar në bazën e pishpallës. Unë kam bërë zhytje në dytë natës, kam mërë anijet nga fillimi, dhe në fund gjithë duke I kondaluar pjesët kërësore të kiqë dhe mund të... Se mos kishin bërë në një akt terrorist aty. Ja, shumë, dhe, që një njarë e shumë e rëndë, shumë e formë. Unë bërë shumë problem dhe, më ishte punë me përgjësi, kjo.
Po, se do të kontrolloje, do të shikoje se mos ata kanë vendosur... Edhe mund të kishte më dhe vërtet, pa përshin sa ja pikje... Në zhytin që i bërë unë një mes aty në mes një anje, lujta një diçka por, një plasmat, aty shfry një gaz, dhe kje ishte se baza në bishpada s'ka kjenë gjithë dhe shfry një gaz. Po, dhe ka pas shenja. Këto këshin pa flutë, dhe që në thonë është në mbarë, shërbini. Po, po, po. Kjo më grelletoj, shumë i ka pas... Gjotë dojë defekti për shumë që ka pa, që nuk u bëndë dhe lave defekti që kishë... Ose ranje të armatimit në det, që kam pasë... Armatim ka në ramë minë... Gjatë qitjeve, gjatë... Gabimish për shumë në basë në bishpallë, minë të gjuqit, që kemë që... Të gjithë punët që të nëshën ishën... Edhe ishën edhe punë me rezik shmërit lashtë ose, të që do të bëjë ati me... Kishë të bëjë me municionin me këto? Kishë të bëjë shumë gjithë, por shpunë e Neve ishim thashma, ishim dispozicion të bazës, por ne më lojshim thash edhe gjithë... Të shi në ekipin tatë që kryove, se ti të shi u bere komandante... Po, kryove, kisha ekipin... Kishe një ekipin tanë, do më thënë, në të polumbarve, marinar, si qishe ti dikur marinar, të shi ti kishe marinar... Po, unë kishe marinar dhe unë drejtoja, unë mësoja, jipësha mësim, teorik dhe praktik... Për këto pregatisje zhytëse të rinjë... Zhytjes. Ah. Nga në mjekësis, një kishte... Kupta që ishte kostaci. Kosto, në rodi, një mjek, një mjek shumë i mirë, shumë i regu, shumë profesionist në zhytje. Ke pasur quna për shumë nga Durrës e kësho, që marinara të që i ke trajnuar e i ke kësho, që i ke... Kam pas quna nga Durrës, kam pas Bashkim Lebën, që di ma kam pas Kasiot Karajozin, Grigor Stepën, Vasil Qumashi, ka qenë nga Durrës, Besnik Medha, nga plazhi, djalë shumë i mirë, shumë zhytës i mirë. Të cilët e ti mësove, i dhe një orit që kishe ti? Dhe këto unë, mas meje, zhytën e parë, unë ku të dojë që kam shkuar, ku isha komandant një grupë zhytës, zhytën e parë bësha vetë, që edhe marinari... Ta nëzirëshin atë... Ta kishtë nëzirë dhe këtë kishtë më dhe, por në mbarë, këta të rgëve dhe këtë kam pas një rast me një Enerik Dulago në Durrësi, që aji duke bërë zhytje mas meja për kërkimin e një të mbytur në liqarë artificial, a kishtë një këthim përgjigje nga radi që komunikohet që shumë të keqë, edhe e nëzora jashtë, edhe sepse edhe pyta që ke, më tha më përdojtë do thësë më duke që ku më bjej mbytë nga mrava, kishtë të thikë, da mishë në nësionë, edhe më të kinë në madhe, nuk e zhytë a madhe, o të në kemë, atë njerë nuk u bërë, a i në zhytë, që ishe dhe Ajo, e imi e kja kuptova kja ishë, se e kuta kapë të të mytë, mëna i për rëzikti për shumë të zemë, nga në të kriga. Që që këto e kom pasë shumë, nuk kom pasë shumë, në më thonë majnë, por, gjithë nuk manë menë se ka vide, ka dovo. Po, do më thëmë, ti për trashikohesh, në një farë mënyre trashikohesh nga brezi në brez, profesioni i zhytësit, pra ishte pjesë e aktivitetit budit. Çdo vit në zgjidhshin... Po e praktik... Po e praktik, çdo fillim vit. Dollin me ty, jo vazhdojnë. Kullerojshin, hikshin dy punë marë, tre. Do t'i zvëndsoni. Do t'i zvëndsoni, se ne kemi qenë gjasht. Edhe bara për pregatit në tyre të bindë ty pasë. Ne nga pas 5 se gjasht e kujpajshin si zhytësa. Do në dy në të hikshin, ose të tre kullerojshin. Dilshin, pa. Ne të pushin po këtë pregatit e prapë, si që kam baun e tjerë, me vizita, Më radhë, ato... Edhe shqipshin pasaj kush ishte... Kush mund të përbalon të këtë? Dhe kjo bandë dhe i mirë, se nuk bëshin gjithë mirë, dhe prapit thash, ishë nuk ishin gjithë mirë. Dhe unë thash, boja zhytën timet parë, vetë, edhe zhjetë se pasaj kush është maj mirë, kja kush është mësë me. Pa. Të se unë nga rejtë zërë, dhe se kishte kohë që nuk e gjenim do të mirë dhe në shumë, kusha një kishe palitat nga qonat, po... Qonat ka qenë, ka pas zhytësat mirë, po... Kjo ishe detyre që ne bëshim, ne ishim bazës të marindës, ishim... Po... Cilët janë për shama se, të më thënë ti, edhe ke trajnuar e ke pregatitur zhytë sa trinjë, për ndërkohë, ti shikoje shamullin e zhytësave më të vjetër, që ka pasur flota. Do më thënë një brezi para te, unë për e konsideroj kështu, që të cilë nga cilë ti ke pasur modelin, atë, si me thënë, udhërë fysin, atë
shambullin. Neve, ajo zhytje që bëshim, ajo grumbullimi që bëshim, po që bënë pasurim. Ishte një shkollë e dytë. Më vete. Më vete. Sepse aty kishte polumbar të vjetër para meje, i kam arritur para meje, ishin profesionista. Edhe atje ishte një Feri Karko, që ai nuk rënë më pas tjetër, që avis me aty është. Dhe Shefqet Tabaku, që është njëtë në vetë, dalë pension, që ishin profesionista. Unë plasë nga vetja ime, kur kishe një nga këto sipër, që mu më komandon dhe poshë në ujtë, kishe një sigurit jashtë zakonshëm. Pa. Edhe kështu që ata ishin profesionista, si nga në teorike, si nga në praktike, që në kështu që kishe edhe punë mbarë bazë e Sarandës, kishe edhe bazë e Sazanit, por nuk ishin, ishin, por nuk ishin në nivelin. Nivelin e këtë dyve. Nga këta ti ke mësuar shumë? Unë nga këta dhe mësu, shumë dhe them se pse janë bo edhe nga këto se kjo për këtë kjo që ki shumë që thashtë ndurë që gjithë, unë nuk leti shumë dhe më gjatë e kohë, po unë me këto kom kalu një kohë shumë gjatë dhe kisha. Edhe ke mësuar për të? Si me Shefqetin. Me Shefqetin, tabakon, unë kam qërë. Pas një shumë afrenitet dhe më kam mësuar gjithë mund se periku, dole dhe në pension pasaj, ma farko dhe u të kujshë më rrave. Këto ishën të zhytësët që unë kam gjetë, thash kishën Saranda i Nesimici, ishte dhe bazës e Sazanit, kishte një të shqisë në bjën, ajo, nga Laci, i sem, i sem, i sem, po, nuk ishin në nivelin e kësër. Pra ti ke pasur këto modele, në ashtu. Në në shemë dhe këtyre modeleve, unë në bëna për edhe, pas edhe prita shokët e mi që kam dhe sot, a jërë vjene dhe sa zanë pashallarë. Erdhën dhe më gjedhe mu, dhe më ndonë këtë, dhe bashdojnë që vitit disa herë në këtë qurna, edhe këto pësun diçka nga unë, edhe mësova, edhe u bënë për në marë shumë mirë, që e bashdojnë dhe sot, kryjnë dhe tyra. Jo, më keni kryrë shumë operacione. Kanë bërë shumë operacione. Në detën, unë operacione. Në përdiga e në përlume, me këta. Me këta unë kam kalu, kam bërë disa punime. Do flasim në pjesën tjetër për këta. Por, keni bërë operacionet vështira, jo vetëm në interes të flotës luftarake, por edhe në interes të komunitetit, do më thënë se këto nuk mërohen, në interes të digave që i keni pastruar. Pra, ajo uniform, ajo veshja që i keni pasur, ajo veshja rënde, polumbarit, ju nuk ju është ndarë, cep më cep të Shqipëris. Cep Shqipëris. Nuk është ndarë, dhe është ashtu që opinioni shqiptar momentalisht nuk është i njohur shumë me punën, me veprën tuaj. Dhe qëllimi i kësajt, kjo është. Tani, unë do të doja të dija, cili ka qenë kulmi i zhytjes që ju kini bërë. Që ju e mbani mëndë dhe e kini si etalon të zhytjes që kini ba. Për mu, që unë maj zhytjen më të mirë dhe me them dhe me më të rëzikshme dhe më të rralë në Shqipëri, që gjithë zhytjet janë, po thash janë vështirë, po në shonë zhytja një sëtësit vogër, një zhytje me shikim, në shonë zhytje sëtësit moda se në lumejt janë me lëdloj me dorinë është. Por mu që zhytja me vështirë është zhytja e që majnë menë dhe për mu është e paharruar edhe gjithë mu në kujtoj është zhytja në Mezeganal në nëzirin e akustikut në Mezeganalit. Në vitin 1988. Vitin nga qeshore për rikur nga më një mirë. Kjo ka qenë zhytja me thellë që ka po venimë. Pra të. Dhe ne kishëm dhe diçka një problem, sepse anija që kishëm ne ishte anija kinesën me qeftifikat 25 metrë të cijë. Anija që kishëm që ishte anija pashëlimonit grubit pashëm ishte me defekt. Edhe ne bom qa prova me të të pjetë duke qenë duke pas dhe këto
Pra doktorin ky është një emblem e mjekësisë së marinës, doktor Zylyfi Sufi, po. Profesori i mjekësisë zhytje ka qenë dhe merë dhe 10 vjet. Ja. Dhe duke që edhe Sheqeti i Feriku... Pra ti kishe një ekip të sigurt këto... Këto ne bëm një grumëllim për i gjeshtë muaj. Pra bëtë para pregatitje, për të bëtë këta operacion. Gjeshtë muaj dhe pushim se cimë 60 metra. Mm-hmm. Filluat prova. Ditë për para, ne kena i nga fut profesor Zrifin në Barakamër. Mm-hmm. Nga qumë dherën të cimë, 65 metrë kine do gjyqim nesë. A e për balonit do të bëjo? Dhe për balonit dhe për kjeni përgatit se kjo të bëndë ishte fazë përgatitora për të gjyqim të cimë. Mm-hmm. Ne të mbjeshmojmë. Mm-hmm. Dhe në momentin që ne do të gjyqim të, ne kemi përnuar ka ardhë biga dhe mreka nga Durrës. Mm-hmm. Për të nxjerrë se kishin peshë rrotë. Dhe nëse atë janë tjerë punë, por të bëhen për zhytjen e sjellës. Dhe ky ishte një operacion pra që u bë edhe në bashkëpunim i shtetit shqiptar, flota në bashkëpunim me flotën tregtare. Po, shumë e po. Pika të mërenë disa të armë me urtë. Se e donin këtë për arsye të sepse ajo ishte akustik që pandemronte në ndërcë të tonë, domethënë kishte rëndësi të veçantë për zhvullimin e ndërcëve në mezokanal. Po, edhe ka funksionuar në kohën kur hynë atëherë. Po. Kjo ishte me defekt edhe duhet ta nxjeshim për ta. Po, për ta. Nuk ka vitur më. Kjo ishte një zhytje shumë emocionale. Duke filluar te drejtuesi. Mhm. Ke profesor Zylyfi, ishte mjeku që garantoi të donë jetën. Mm-hmm. Ishte një zhytje me presion shumë të madh. Mm-hmm. Dhe tash duke më nisë, Sheqeti, Feriku, më Sheqeti, ishte në të drejtuesi, ishte një drejtuesi më të lartë forcës detar. Mm-hmm. Dhe mezë kanali ka detë dhe kohën e ferës, ka përgjë. Dhe dhe kohën merim, sash e mora për si për unë, sepse... Kishe dhe një ego kësho. Kishe ego dhe ishte dhe ma i riu nga këto. I ri, e ndje vetën sigurt kësho. A i, Sheqeti pati një problem mjekësor në rrëshën, nuk ishte në gjendje mosë e mosha dhe dhe. Frigo për kështë dërmëtësion dhe me ishte rrada i me. Që ta kryhet. U nisa, u zhyta, pas një lloj emocioni, pas një lloj frike. Mm-hmm. Dhe jam të fëtë zhyt, kam arrit, e kam lidh të pajisje, mas 14 minuta. Mm-hmm. Po me modhe zhytës ishe 10 minuta. Unë e kam, më thonë, më së spikoj i gjithë, po të thonë, e arrita e lidhë, dhe e lidhë në ganxën mund lartë, ku ishte 13 metra, më të cekat nga thëtësia që ishte. Dhe më thoni, bje nga 65, dhe gërita e lidhë e nartë dhe. Kur lidhë atë cimën, qëmë një kavë, u zhytë zodi Sheqet. Ki hu ka metë, qëmë ka metë në dhe, që ishte mëroj, dojë. Pra, të ndimoj dhe... A i ndimoj në thëtësin, dhe më thoni, unë i kërësor ishte... Po, po, e i mas i tërë. Nga 50 metrë poshtë, ishte shikimi zero. Dhe unë kam ra jashtë kësaj, pa ne thëmë i shërështirë dhe për mu, që ti bim shkurt nëse... Jo, kjo është i moment të kështu që, do më thëmë, qaj ishim të thëllësit e detit e të mezokanalit, që ju keni përbaluar, që tjerë ne vetëm në për libra, ne kemi lexu në për libra, që do më thëmë të zhytësh në thëllësi, po pra të kohë, ishte një operacion shumë i vështirë. Ishte një kohë se unë njërët e po... Edhe me mjetët që kishë. Po të isha në të shikim gjerën, po të kisha bërë një livizi shumë të gabuar, unë nuk isha nga trodha, nuk isha tjetër të në shumë. Shminë kur, ishte i marove. Se dhe kesh preja, ishe ki. Pra, kishte shumë të panjohura kjo zhytje. Preja, para së zhytje, siguria ishte shumë gjerën. Edhe për ne kja ishte një zhytje, është një shka kënë një zhytje shumë. E godzimi të prua. Dhe kur ka marrë gjithë fri, kur ka marrë të cimë 50 metrë këtë pash, që unë isha nedar nga të dojë cime që kishe, kam deshë pasajt disa kome nda lartë nga presjoni lartë. Kam ne dy ditë pa leviz nga anje, për arsye, sepse ishte mos me i smunje mas, sepse zhytësi me kohët me ajer në barakamër. Edhe unë do t'isha pran barakamërës. Pran mjekimit. Po, pran mjekimit. Masa zhytje të vështirë. Në një pa leviz. Sepse ju dhe ato... Më t'japi, më një gabim, më t'japi një smunje të efë, mas gjitë, mas ta orës.
Sa orës gjatë ky operacion? Tashi si operacion presidenti zhytje sa gjatë? Ne kemi aty nuk filloi se ne jemi shkuar që në orën 8. Po jo.